Ndërkaq, çfarë ndodh sot me Lulzim Bashën në këndvështrimin tuaj? Ka një grupim, ose më sakt Këshilli I Demokratëve Euroatlantik, që umblodh ditën e enjtë në Mosgaboj, atë premte, por shohim që dita ditës eksponent, antar të kryesisë së djeshme të Partisë Demokratike, po dalin në deklarata ty këtu, qoftë edhe në biseda, në studio televizive, se do të krijojnë së shpejti një parti të re. Si shihni ju këto zhvillime, Lavdrim? Po e themi një metaforë boksi, ka hëngër një grusht në stomak dhe do thënë grusht ishte gula, humbja e gulës ishte një knockdown dhe akoma janë të traumatizuar nga humbja e gulës, nga gjyqi, që për ta dhe për shumë të tjerë ishte i pa drejt dhe duan të bëjnë rekurs. Sigurisht, kur je në traumë, e shikon në gjën shumë gusht dhe janë të kufizuar, por fakti është që maskat kanë rënë, pra o janë për parti të re, apo do të shkojnë si fraksion brenda Partisë Demokratike. Gjithçka tjetër, është një humbje madhe kohë dhe mendoj që sa më shpejt ngrihen në këmbë nga ky knockdown. Humbje e madhe kohë nëse luftojnë për vullën dhe për logon e Partisë Demokratike, ke fjallën? Po, ajo nuk është një humbje e madhe kohë, sepse ajo është një rekurs në gjykatën e lartë, dhe pastaj gjykata e lartë do verifikojë ligjshmërinë e vendimit të gjykatës apelit, pra ajo është një procedurë që ecën vetë, por nga pikpamje politike, nga pikpamje ofertës, sepse ne flasim realisht për opozitën, po opozita nuk është një problem numrash, është një problem oferte politike dhe larkëkomësie. Jemi për reformën në drejtësi, jemi në mbështetjet e spakut, apo jemi kundër asaj. Jemi për një aliancë afatgjatë dhe aliancë strategjike me Shtetet Bashkuara të Amerikës me Bashkimin Evropian, apo jemi me alianca të tjera. Pra, janë disa gjëra që janë shumë parsore që opozita duhet të ndajnë mendjen se ku janë, sepse po e fusin dhe pak kokën në dhe si truci dhe flasin me slogane, sepse nuk dinë çfarë të thonë. Sepse kur thonë që duam të shpërbëjmë spakun, ju mendonin që do votojnë nga qytetarët. Partia Demokratike, Berisha, e ka leitmotiv kryesor shpërbëjmë spakut. A do votohet nëse vazhdojnë dhe koma me këtë retorika? Kjo është oferta politike që ofronë në opozita. Sepse me si do të luftojnë korupcionin këta? Me deklarata. E dini ju që ka dy ditë që reforma zgjedhore dështojnë dhe dështojnë me mirëkuptim dhe askush nuk po flet asgjë, askush nuk po ndihet, sepse duan të ruajnë status quo. Janë shumë mirë majoranca e suksesshme dhe opozita e suksesshme. Askush nuk interesohet për votën e diasporës, askush nuk interesohet për listat e hapura, ku të gjithë qytetarët kanë drejt të votojnë kandidatin që duan dhe të çojnë në parlament kandidatin që duan. Duan ta mbajnë kështu, sepse edhe vetë deputetët duan të hyjnë në zemër liderit, qoftë Berishës, qoftë Metës, qoftë Edi Ramës, që të kenë një emër në listë dhe të hajnë qyll edhe një katërvjeçar tjetër, sepse kjo çështja e listave të mbyllura kjo është të gëzosh qyllin që kanë kryetarët, sepse lista e hapur do thot punë dhe angazhim politik dhe mbajtje qëndrimesh. Çka një pjesë aty nuk e kanë sepse nuk kanë edhe fuqinë mendore për të pasur ide dhe argumenta politike, por reforma dështoi dhe askush nuk kontiet, dhe kjo reformë dështoi me mirëkuptim. Do të thonë, e nxorrën nga Komisioni I Reformës Zgjedhore, e quan te nën Komisioni I Ligjeve, u bën ato mbledhjet me dyert të mbyllura që katër veta, nuk e di se çfarë bën ata, tango, flamengo, nuk e di se çfarë kërcimesh bën atje brenda, askush nuk i shef, kur dalin jashtë bën si shurt me met, sikur s'din asgjë. Kanë 2 muaj që punojnë dhe nuk ka asnjë produkt, asnjë bisedë dhe ja hedhin fajin njëri tjetrit. Kjo do të thotë që kanë rënë dakord vetë partive që të mbështetuar. Që të merren kur thua Lavdrim që nuk po flet askush, partitë politike normalisht duhet të flasin. Ne si gazetarë bëjmë detyrën tonë, ja bëjmë të bisedë së bashku